Ish presidenti i Shteteve të Bashkuara Donald Trump falenderoi shërbimin sekret dhe policinë lokale të dielën vonë, pas asaj që FBI-ja tha se duket të ishte një përpjekje për atentat në klubin e tij të golfit në West Palm Beach të Floridës. Unë do të doja të falenderoja të gjithë për shqetësimet dhe urimet tuaja. Sigurisht që ishte një ditë interesante. Puna u krye në mënyrë të shkëlqyer, tha Trump në platformën e tij Truth Social. Incidenti në të cilin Trump nuk u dëmtua ndodhi 2 muaj pasi u qëllua në vesh gjatë një veprimtarie të fushatës në Pensilvani. Pjestarët e mbrojtjes së Trump po siguronin zonat e fushës së golfit, ku ai po luante të dielën kur pa një person të armatosur në shkure. Agentët e shërbimit sekret qëlluan në drejtim të dyshuarit, i cili u largua nga zona dhe më pas u arrestua. Sherifi vendas tha si i dyshuari la pas një pushkë të stilit AK-47, një kamerë GoPro dhe dy çanta shpine. Agenti i shërbimit sekret bëri një punë fantastike, than autoritetet e sigurisë, duke përshkruar punën e agentit që pikasi individin armatosur dhe qëlloi kundër tij. Presidenti amerikan Joe Biden tha në një deklaratë mbrëmjen e së dielës se ishte lehtësuar që Trump ishte i padëmtuar. Siç e kam thënë shumë herë, nuk ka vend për dhunë politike apo për çfarëdo dhunë tjetër në vendin ton, dhe kam udhëzuar ekipin tim të vazhdojë të siguroj që shërbimi sekret të ketë çdo burim, mundësi dhe mas mbrojtëse të nevojshme për të siguruar ish presidentin, u shprehi. Nën presidentja Kamala Harris, e cila kandidon kundër Trumpit në zgjedhjet presidenciale të nëntorit, tha se ishte thellësisht e shqetësuar nga përpjekjet e mundshme për atentat ndaj ish presidentit Trump. Siç tha presidenti Biden, administrata jon do të siguroj që shërbimi sekret të ketë çdo burim, mundësi dhe mas mbrojtëse të nevojshme për të kryer misionin e tij thelbësor, tha Harris në një deklaratë. Burime të ndryshme të mediave kombëtare amerikane, përfshir Associated Press, The New York Times, Fox News Channel, cituan zyrtar të pa identifikuar që raportuan si të dyshuar Ryan Wesley Roth, 58 vjeç nga Hawaii. Zyrtarët folën me kushtin që të mos u përmendet emri, sepse nuk ishin të autorizuar të diskutojnë hetimet në zhvillim. Postimet në media sociale e shfaqnin të dyshuarin Roth që mbështet fushatën zgjedhore të Trumpit në vitin 2020, por në postimet më të fundit, ai shfaqet në mbështetje të Biden dhe Harris. Ai gjithashtu shihet se ka diskutuar në mënyrë të përsëritur luftën në Ukrainë dhe dukej se përpiqet të rekrutonte ushtar për të ndihmuar përpjekjet ushtarake të Ukrainës. Presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky dënoi ngjarjen duke theksuar se dhuna politike nuk ka vend askund. Jam i lumtur të dëgjoj se Donald Trump është i sigurt dhe i padëmtuar. Urimet e mia më të mira atij dhe familjes së tij, shkroi Zelensky në rrjetin X. Kremlini tha të hënën se lidhjet me Ukrainën të sulmuesit të dyshuar tregojnë se të luash me zjarrin ka pasoja. I pyetur nga gazetarët, zëdhënësi i Kremlinit Dmitri Peskov tha se Moska po ndjek situatën e tensionuar në Shtetet e Bashkuara, duke shtuar se Rusia nuk po ndërhynte në zgjedhjet presidenciale amerikane. Trump nuk ka njoftuar ndonjë ndryshim në orarin e tij dhe do të flasë drejt për drejt në rrjetin X të hënën mbrëma nga prona e tij në Mar-a-Lago. Ndërkohë drejtuesit e një grupi punues dypartiak të Kongresit që hetonte atentatin e 13 korrikut ndaj Trump thanë se kanë kërkuar të informohen nga shërbimi sekret.